I'm so happy. Bravo. Mirëmbrëma. Je lumtur. Edhe unë jam shumë lumtur. Mirëmbrëma, sa mirë kodra. Mirëmbrëma, vajza përshëndetje. Tokë këtu fort. Amin. Tokë këtu fort. Amin. Edhe një. Edhe një fort. Non, mi Bravo. Allah. Allah ta gjeni. Duket që vjen nga fis hekragjish. Kysh, minon. Mirëmbrëma, vajza përshëndetje, mi se vini sot në qatë nuk tu në agon. Qenu. Jam i lumtur. Më në fund të jara ka një kandidat të saj zyrtare nga Partia Demokratike. Një doktor i nderuar dhe i respektuar. Doktor Halim Kosova? Po, jam në dilemë midis Bojaxhiut, dhe Halimit. Po, Gjorgjo, midis fjaqe Gjorgjo, Halimi... E drove? E drove? E kam gjanë, e du fort, e kam shok. Oke, bugur. Mos të hapun votën shokut tim? Me gjithë atë, ka dhe një gjë shumë të bugur. Në Durrës. Në Durrës, në Durrës. Banjush, thridi mene sepse ke tashmë grida që kam i emrin. Duma! Duma apo dume? Grida Duma, mor burë. Grida Duma. E më më njëzë këtë nomi, zë ku që a thash. Vanjush Dako, Grida Duma? Po, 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 dhe grida është njësër drejt Durrësit, vajza. Ndike një pa, grije, lutëm ndimo. Ndike. Për një Shqipëri Europiane, për një Shqipëri me gratë, për të ardhmen, për zërin tonë, për forcën tonë, për para. Për para! Për para! Për para, Ska gjë, grita e ka për para dhe poshtë. Ska gjë grita, më sutut, ajde, s'ka problem. Në përgjësi, për doja ka kohë që është për para dhe poshtë. Ok, burë. Qikur e la për bloku. Në me gjemi në këtë pjesë, më thotë, ka dhe gjëra tjera interesante. Tjera bia, drejtori policisë Qarku Shkodër, doli dhe foli qartë e pasër, për para zjedhe dhe vendore e tha, dy pika, i Shkodrës. I Shkodrës. Dë gjoja. Policia e Qarkut Berat ka punuar dhe punon me përgjegjësi për përmbushjen objektiva dhe prioritetet të vendosura në elemente sigurisë në rrugë. Policia e Qarkut Berat... Ka punuar dhe punon me përgjegjësi për... Po punoj? Po. Përmbushjen objektiva dhe prioritetet të vendosura... Policia Beratit! ...në elemente sigurisë në rrugë. Policia e Qarkut Berat... Apo? Berat fa. Berat fa kje? E kuptuan, policia Beratit po punon, po e Shkodrës që po bërë. Jo, një sekund, një sekund. Lene për Karajfila, shtem shmele, ule bazonit. Problemi në shumë. Jo Karajfilat, kryetar të policisë që ka Shkodra. Shkodra, problemi në shumë. I lëvizin vajza aq shpeshke në përqarqje, sa që s'po din shkajtet ku janë, mo. E vetë nga gjë e përbashket Beratit me Shkodrë është vëdhëm Kalaja. Kalaja. Asi gjë tjetër. Dhe në fund fare, dashëria jote dhe e imja. Dhe ju e jemi njëruar. Kuje, kuje. A i vdes për vajza. Dhe më dhënë, në sensi që i do drejtoreshat vajza. I do, vajza. Edhe unë i dua drejtoreshat vajza. Vdes. Ama, për sekretare vajza në gorë. Në gorë. Buri drejtoresh në rejtë i hipotekës vlurë. O, sa mirë. Po në e tha dhe drejtoresha duke pësuar këto foto. Në Facebook. Dije, po, po. Ajo puna e mbrëm shme, u rëfet. Shme? Moj ti, na du duar brënda, nuk e shkon që e përgjithë. Ja, Allah. Shumë të gjata i ka duar të këj bojari. Bojari të më thënë në kjo edi, nese. E mos e shok jam. Në fundu fundu. Jo, problemi është tukja. Po të po bështi mua drejtoresh hipoteke gjallë në botë se ma hedhë dorën qafë. Ka që po sen? Kula dhe gje. Lerë, i gjithuar. Po të bëjo drejtoresh hipoteke... Nuk jam drejtoresh hipoteke do si donë. I gjithuar. Jo, problemi është tukja. Ajo foto është bërë një drekë. Pyetja ime është, kush ka paguar atë drekën? Që ka angre një rama, drejtoresh hipotekës, e të tjere, të tjere, të tjere. Ore, kush ka bërë foto njërë? Se nuk është selfie, është Edhe dita juaj që të jeni drejtoresha. Më falni, ja mori këtë. Ja mori, ama lere më të qërë. Shaka për bëjmë, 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 shaka për bëjmë. I e shumë sënsible. Jo, mos e ndro, do ju vë një burë, tha me mjekër, drejtoresh. Do ju vë drejtoresh një potek në vlorë një burë me mjekër. Ose ve një grua që shko pa rrujtur. Na pëlqen kjo që është, të lutem. Do bëjeni! Ose t'ju hedhi dorën qafë kërë ministri. Qa cika? Njërë nga këto. Friti! Slonca! Bravo, gota, bravo! Ju lumë, ju lumë! Bajza, bajza, kam një siharic për ju, kam një siharic. Mi gjeruar, kemi një siharic dhe për ju. Për ju që se kuptoni, siharic është lajmë. është lajmë, po, po. Siharic, uriqi, siharic. Telegraf, të gjose qëtë. Si jeti me shnaqumim për gjësi, këmbaqum nga kesa, po sigurisht në bashkë. 360 milion lek në muaj për makina me qëra të qeveritarve. Si, si, për qëra, nuk e kuptova. Dhe më dhe ka marrë makina me qëra, 20 në makina luksose, edhe në gjërat të tjere, dhe më thënë, për gardë e republikës, që të përdojnë për fushat, me dhe me që të thotë rama gjësë përdojnë makinat e shtetit. 250 milion euro? Vë, në muaj. Bugatti, Veron, kanë morë për Maserati, 4 por
360 milion lek në muaj. Shpejt e shpejt plako. Sa nxjerr ky Ferrari tren këtu la Ferrari e merrni me qira direkt. Sigurisht do të kujtoni. Toto shqiptarja.com. E ma mendi që ndorëm kurumin e që e muloj me dhejete muhabitin? Po, me dhe, këto e mbuluan me marmalat. Bravo, jo. Ministria e Midisit i vuri një gjop, 1 milion lekë dhe blokojnë dërsa të përmisoj situatën e ndodhës Midisit. Po që ndodhi? Bravo! Po që ndodhi, të gjop? I mbaroj marmalata. E lëbason i bukur, e lëbason. Nuk ka fa Elbasani, më ka kurumi. Jo, një sërot, njarja, ule. Po se ka Elbasani, më ka kurumi. Njarja është në Elbasan. Thot, pezullimi, kurum, shpërfil mjedisin në rifilon punën. E, ca ty, dago! Hajde kurumb, hajde kurumb. Po, ka benzina ujnë. Po, boj një pjetje. Sigur të kështë ndodhër në Tyrkia, kjo, në Tyrkia. Në Tyrkia. Kështë fillu pumë, kurumi. Në Tyrkia. Nga jo sopata që e ka tehun me... Me dhëmza, bukur. Ajo që ta prejtë zigzag qafën. Panorama, thotë raporti ERE, Ente Regulatori Energjisë. Dritat, rritë e qmimi për 530.000 familje. O, e panorama, po së përdojnë të ta fusë me gazeturinë. Qekje. Mos më prishtë në planet i qeverisë. Rama ka thënë, e kupton të gjithë oket rritë e energjë elektrike? Kuj gjeni u këto, kuj gjeni u këto? Kuj gjeni u këto? Kuj gjeni u këto? Oj, ka. Qmimi i energjisë elektrike nuk do të rritet. E kuptoni këtë shprehje? Hapi panik në popull, po ikin gjithë nga Shqipëria, po ikin gjithë radhima. Qërë po një që? Qërë po ikin e? Radhima, nga 4.000 vetë në ditë ikin nga radhima. Pasa qenë radhima 250.000 banorë. E, do të kemi vetë pas pak për vullu për... Për ato pak javë, ko që u lajë dirama, gjithë juve që meri me karburantet, me trektimin e tyre, s'ka më, pas pak javë e ko, do t'ja presh gjuën me gërshan, do t'ja presh. Po qesh pak javë, pak ditë më, pse pak javë? Jo, minon, jo. Po na plas makina, pak javë. Le të shiroj akoma gazra në mjedisi, kur punë e madhe. Jene dhe verë, tani, ka dhe verë, tani. Për të gjitha ta që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qasu ka dhënë në dispozicion numrin e telefonit 069-60-64-444 si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiran Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.